Mirë mëngjes, Lorenca. Mirë mëngjes, Fabi, si jeti? Mirë, si jeti? Mirë, bio sot prap? Bio, shumë bio. Je gati për të përgua një recetë për 5 minuta. Për 5 minuta, po për 5 minuta, flesh, flesh, flesh. Qofte me oriz me djath cheddar. Do listosh për bërë të Lorenca dhe jam sy e vesh duke parë ty. Një gotë oriz për të bërë qoftet, një gotë oriz, 200 gram cheddar, 100 gram djath parmegjano, një vez, majdanoz, piper, asgjë tjetër. Orizin duhet azjem, dhe unë e kam zjer, i kam hedhur edhe krip, dhe tani do t'i hedh djathin parmegjano brënda. Është një recet që ka dy loje djathrash. Do t'i hedh erzat, majdanozin, do t'i hedh vezët, do t'i hedh piperin. Oh, që në kanë që ke plasur, nuk prish pun. Ka gjëra, më shumë se sa duhet, po po, nuk prish as një pun, dhe do t'i përzjem të gjitha bashk. Kurse në këto dy enët këtu, kam vezën, kam dhe bukën e thërmuar, që pasi t'i ndërtoj qoftet, do t'i lyej me vezë, dhe do t'i lyej me bukë, dhe do t'i skuqim. Të rrisim pak temperaturën këtu të vaj në pikan. Lorenca, tikanin e kam bushur me po, vaj. Duhet pa tjetër. Do përgatisim qofte, po. Por sa përfundojmë qoftet, do t'i fusa petulla unë, Florenca. Dhe kemi hapur mielin ojla, po, e kemi gati. Po. Do t'i realizoj me këtë mielin ojla bio. Po. Sepse jam bio. Sepse edhe këto qoftet, po të doni, mund të bëni dyher lyerje, njerë me miel, po, me vez me miel, me vez edhe me buk. Por unë kam menduar vetëm me bukën e thërmuar, sepse djalin... Dali. Ja, ua, e djali. Larkë qofë, më të s'na digjoj, se ka në njërë se ka më ndjerë. Po, ke gjusë më ndjetër, ma lërë mua, sepse do t'i lyej me mielin bio ola. Po, po, pa tjetër. Dalin fantastike. Pa tjetër, pa tjetër. Kemi një loj, lejmë një... Tani të vëdoreza. Kemi loj shmëri mielë rashë. Po, digjon, në fakt... 60 loje. Kur në ziton, këshu është. Ka problem. Unë po të ndihmoj të largoj enët që nuk duhen, Florenca është çfarë ti ka bërë gati dhe do të japoj. Shikoni sa shpejt janë. Thjesht të keni oriz të zjerë, dhe Fabi e tha aty pak më përpara që ngjajnë me çiftçit, por jo, nuk janë kështu, sepse çiftçit kanë djath të bardhë brenda. Thjesht duket sikur janë dhe ato gatuhen në një tigan me gropsa dhe ndryshojnë, nuk janë çiftçi. Të të ndihmoj të pres djathin në kubik. Në kubik, shikon, ndaj këtë përgjysëm, po, edhe pastaj do në bësh ripa se këto qofte, po, kanë një loj forme të veçanë. Atëherë, atë referenca, unë sot pasam gabuar vetëm tek... Nuk e pash në fakt foto. Pasam gabuar vetëm tek forma. Po, ja tani, ta shikoj në visat, do me thënë, hodha orizin e zjerë, hodha majdanozin, unë fakt kam shkuar, kam shtuar dhe pak nenexhikë, se unë vdes për nenexhik, piperin, kam hedhur vezën, djathin parmegjano, dhe tani do ndërtoj qoftet, dhe do të shikoni se si do t'i mbështjellë. Ja, brumi uliv, të lutem shiko Fabi vaj, po, temperaturë. E tita është, po, që të nënta unë. Do marrë një copë nga këto dhe do t'a vendosë këtu brënda, mbështilleni mirë e mirë, ja, ja kështu, brënda e zgjolla, sepse qofte do t'i bëjmë në këtë formë, jo në atë formën tradicionale që jemi mësuar t'i bëjmë rumbullake dhe në qipete. Unë ashtu i kisha nëzjerë. Ashtu i kisha nëzjerë, e pra. Po ti më surprizon të ditë, nuk ha bitëm të një unë. Nuk e kape, Fabi, prap. Të të ra? Jo mua, jo, vezën, vezën. Kusë ku nuk rafa Albanin unë ka që ko të drafti. Kam petë mëndja më, të asë në rrije. Ashtu. Ty nuk të rafe, nuk të ra. Atër, du të lyhe fillimisht në vez. Po, ja kështu. Dhe pastaj në buk të thekur, ose në mjellin bio ojla. Po, pra mund të përdorim dy loje. Ose dy herë, do me thënë, i lyhem dy herë dhe ajo si përfaqja, kur i lyhem dy herë bëhet më krokante. Më krokante, pa tjetër. Tani, mund të shoqërojmë një salcë kofi? Jo, nuk është bërë. Është i nxehtë, por nuk e di nëse mund të skuqim. Ja, ta vendosim një? E prova, e para gjithmonë është prov. Do, do dhe pa. Do dhe pa. Pa, por forma do jetë kjo, kjo si do jetë, Florenca. Po, po. Kështu do t'i bëjmë të tërë. Nëse doni, bëjni si kështë në zjerën, po, në të rëmbullat. Ashtu, jo, bëjni si i kam bërë unë, se Fabi, bëjni mërë si i kam bërë. Fabi është duke mësuar.
Akoma nuk ja kam dhënë certifikatën. Po do t'ja jap, jo me mikë. Do m'ja për të një certifikat pronësie se ti keta. Si? Certifikat pronësie don çik çeda. Do një shuti, ha. Recetën sot ju mund ta ndiqni në faqen zyrtare të abcnews.pk dhe në kanalin ton zyrtar në abcnews me foton përfundimtare të gatimit të recetës së sotme. Faleminderit që qëndruat me ne dhe mësua si të bëni një recetë për 5 minuta. Për 5 minuta. Dëshimi nesër, mirupafshim. Mirupafshim.